Përshëndetje të dashur teleshikues, po japim lajmet në televizionin 4+. Kanalet kulluese të papastruara prej 36 vitesh kanë dëmtuar rënd shtëpitë banorëve të lagjes 18 tetori. Kërkesave të tyre të vazhdueshme drejtuar bashkisë për t'i ndihmuar të riparojnë shtëpitë që po urrëzohen mbi kokë, kryetaria e bashkisë Sefa ju përgjigj negativisht. Kanalet vaditse dhe kulluese në lagjen 18 tetori u pastruan për her të par para disa muajsh, pas 36 viteve. Infrastruktura kulluese dhe ajo vaditse e rëndësishme në bujqësi, pas viteve 90 nuk funksionoi më normalisht. Përmbytjet e tokave dhe shtëpive si pasoj e mbushjes me ujtë të kanaleve kulluese të papastruara u bën fenomeni zakonshëm për banorët e kësaj lagje. Por funksioni kanaleve kulluese është të kulloj dhe thaj tokën e jo ta përmbyt atë. Pastrimi i vonuar i kanaleve kulluese, ndërkohë që banorët paguajnë rregullisht taksat, ka dëmtuar rënd shtëpitë e tyre, duke rrezikuar shembjen nga lagështia e krijuar prej vitesh. Të friksuar, ata i kanë bërë mbi 20 kërkesa bashkisë për riparimin e shtëpive. Nga lagështia e kanaleve, vaditës dhe kullus, që kanë qenë nga viti 1990, nga ndryshimi sistemit, dhe këte nuk janë riparuar, nuk janë pastruar as edhe njëra. Me kem kulljet time, në për media, në për të gjitha instancat shtetërore, erdhen, bën pastrimin, bën shtrimin e pjesës time, kurse lagjes tjetër, komplet ja kanë lënë hapur kanalin, vetëm pastrimi im. Por lagështia ka ngelur, shtëpia është duke rënë, jemi drejt vdekjes, i lutemi shtetit, të paktën na bëj varrimin pa lekë, se jemi drejt shkatrimit të shtëpisë. Kemi bërë kërkesa të një pasnjeshme, kemi 3 vjet që kam ngel në dyert e bashkisë. Do vim sot, do vim nesër. S'po gjejmë dot donator, s'po gjejmë dot këtë. Për të vënë buzëkuqin e qytetit, kanë fonde. Për të rregulluar shtëpit që i kanë shkatruar vetë, nuk ka fonde. Unë jam i valit, burë e grua, marë 70.000 lekë të vjetra vetë, edhe 100 mërë gruja, 170. Ku të përplasem unë? Mund të themë mbi 20 kërkesa, kanë arë specialistat, kanë bërë matjet, edhe para një jave kanë qenë, thanë do fillojmë nga punimet, i matën i nxorën 120 metro katrorë, do fillojmë suvatimet, dranazhimin dhe suvatimin. Kur para dy ditve, në vjen përgjigje nga e nderuara kryetare, dhe kryetare s'mund t'i themi me Eriselda, në vjen përgjigje, nuk kemi fonde. Ju keni probleme me lagështirën? Po, kemi, si jashtë edhe brenda. Për sa vitesh është kërë problem? Kjo është po bëjt 30 vit. Nga se vjen lagështira këtu? Lagështira vjen nga muskullim i tokës. Kanalizimet. Ju është dëmtuar shtëpia? Po. Kryetaria e bashkisë Eriselda Sefa në përgjigjen e saj me shkrim ka refuzuar kërkesat e tyre, duke thënë se shtëpia shpron private dhe është amortizuar nga mosmirëmbajtja ndër vite. Për të tilla raste, nuk ka hapësirë ligjore për ndihmë. Mbi 50% e tokës bujqësore në Divjak është në procesin e mbjelljes së patates së hershme. Sipas fermerëve, situata nuk çalon tek prodhimi, që bëhet cilësor dhe sasior, por tek çmimi i shitjes. Kostot e larta në inputet bujqësore i kanë bërë fermerët që të kërkojnë rrugë alternative për të arritur prodhimin më herët dhe me më cilësi. Viti bujqësor sapo ka nisur me mbjelljen e kulturës së patates në fushat e Divjakës, ku deri tani mbi 50% e tokës bujqësore në Divjak është në procesin e mbjelljes së patates së hershme. Sipas fermerëve, situata nuk çalon tek prodhimi që bëhet cilësor dhe sasior, por tek çmimi i shitjes. Është sezoni tani për të mbjellur dhe shpresojmë që të ketë çmim që të shitet. Tani kemi filluar kohë mbjelljen e patates, tani është kohë më përshtatshme për të mbjellur. Kemi hedhë plerat, tokën e ka marrë me qira, tani çdo gjë shtrëngtish, po ne do mbjellim, do punojmë. Dhe punëtor do ushqehen, nuk është puna se po na vret fuqia punëtore, ne na vrasin plerat, sidomos plerat kimike janë nga tre fishin. Kemi pas bler daprat e nitratat, tre fishin nga 30-40, kujtali ka vajt 90-120.
tot 2-3 vjetë, tot 2-3 vjetë ishë në vitë. Njërisi po provohet prej 2 vitesh në fushat e divjakës. Kultivuesit po përdorin bulimin me plasmas të patates së mbjell. Në këtë mënyrë jo vetëm e ruen nga ngricat dhe temperaturat e ulta, por sigurojnë dhe daljen e saj më herët, gjë që sjell të ardhura më të larta, për shkak se çmimi i tregut të prodhimit është më i lartë. Gjatë marsit, fillojnë ftohtë, bën ftohtë, dhe thanë bimin në fush, shumë herë, vitër vitin, zorë të shpëtojnë, rendimendi njëre ullët gjysë për gjysë, kurse këshu ka lever di që e mbronë nga ngrisa të kaloi marsi, dhe shetë dhe me shpetë, tregu kërkohet atëherë, është me cilësore, pas përkatje, se është brenda, i ka gjitha të mirat këte, për ka një kostot që kushton fillim, si plasmasi është i shtrejnë. I kemi mbjell se do vinë më shpejt dhe e shesim më shtrejt nga ti që i mbjell më vonë, pa plasmas. Sa vjen kjo para patatës tjetër? Po një muaj për para. Po. Çmimi është pak më i lartë. Del një muaj para se kjo tjetra që po mbjellet tani. Edhe ka çmim më të lartë. Fermerët do të vazhdojnë të punojnë dhe do të prodhojnë, sepse jeta e tyre është e lidhur me tokën, pavarësisht se nga ana institucioneve nuk u sigurohet që ndryshmëria e çmimit të shitjes së prodhimit apo dhe ulja e çmimeve të inputeve bujqësore, duke nisur nga farra cilësore e deri tek plerat dhe pesticidet. Finalizohet operacioni policor i koduar Citis për kapjen e një shtetasi të shpallur në kërkim ndërkombëtar për llogari të Spanjës. Në vitin 2022, në dy qytetet në Spanjë, kultivoi sasi të konsiderueshme cannabis sativa në ambiente të mbyllura nëpërmjet llampave. Operacioni policor i koduar Citis kap dhe arreston me qëllim ekstradimin në Spanjë një shtetas pjesëtar i një grupi kriminal që kultivoi sasi të konsiderueshme cannabis sativa në ambiente të mbyllura nëpërmjet llampave. Ky arrestim erdhi si rezultati aksioneve intensive gjurmuese dhe lokalizuese për kapjen e shtetasve të shpallur në kërkim ndërkombëtar, të cilat kryhen të bazuara në inteligjencën policore në kuadër të mega operacionit sundimi i ligjit dhe fal shkëmbimit të vazhdueshëm të informacioneve ndërmjet zyrave homologe të Interpolit. Gjatë operacionit u lokalizua, u kap dhe u arrestua provizorisht për t'u ekstraduar në Spanjë shtetasi i shpallur në kërkim ndërkombëtar e P 30 vjeç. Gjykata e Madridit i ka caktuar 30 vjeçarit masën e sigurisë arrest në burg për veprimtarit kriminale të kultivimit dhe trafikimit të narkotikëve, si dhe të vjedhjes së energjisë elektrike të kryera në kuadër të grupit kriminal. Shtetasi EP akuzohet se në vitin 2022, si pjesëtar i një grupi kriminal në Spanjë, ka kultivuar sasi të konsiderueshme cannabis sativa në ambiente të mbyllura në qytetet Barcelonë dhe Gjerona, duke përdorur llampa që furnizoheshin me energji elektrike të vjedhur. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm fier për veprimet të mëtejshme. Parlamenti i Maqedonisë së Veriut shkarkoi të premten dy ministra shqiptar, me kërkesë të ish-kryetarit të kësaj partie, Ziadin Sela, pas përplasjeve me kreun aktual, Arben Taravari. Ministrat e Shëndetësisë dhe të Shoqërisë Informatike, Fatmir Mexhiti dhe Azir Aliu, u shkarkuan nga Parlamenti i Maqedonisë, pasi u rreshtuan me zotin Taravari lidhur me vendimin e tij për t'u bashkuar opozitës shqiptare në zgjedhjet e pritshme në pranverë. Shkarkimi i ministrave vjen 10 ditë pas formimit të qeverisë teknike, më 28 janar. Në vend të tyre të hënën më 12 shkurt, pritet të emërohen Ilir Demiri si ministër i Shëndetësisë dhe Naim Bajrami si ministër i Administratës dhe Shoqërisë Informatike. Kryeministri i Qeverisë Teknike Talat Xhafer shpjegoj detyrimet ligjore sa i takon shkarkimit apo zëvëndësimit të ministrave të një subjekti politik në qeveri. Që nuk mund të ketë dy subjekte opozitare në përbërje të qeveris. Dhe kjo është arsye e bazë për të cilën propozimi është para jush. Seanca ishte thirrur nga kryeministri Talat Xhaferi, pasi një komision partijak i Aleancës për Shqiptarët, që është pjesë e qeverisë teknike, propozoi shkarkimin e dy ministrave të saj. Vendimi është marr pasi dy ministrat dolën publikisht në mbështetje të kryetarit të Aleancës për Shqiptarët, Arben Taravari, për të kaluar në opozitë, por kjo kishte nxitur reagim te një pjesë e partisë që udhëhiqet nga ish-kryetari i saj, Ziadin Sela, kryetar aktual i kuvendit të kësaj partie. Ai sot ka thirrur kuvendin për të konstatuar përgjegjësinë, por edhe fillimin e procedurës për shkarkimin e Taravarit nga partia.
Por Taravari ka thënë se Sela nuk e ka mbështetjen e kuvendarve, pasi shumë prej tyre i kanë dhënë mbështetje qëndrimit të tij për të bërë koalicion me opozitën. Përçarja në ASH është reflektuar edhe në kuvendin e Maqedonisë së Veriut. Seanca ka nisur me 3 orë vonesë, pasi partitë në pushtet nuk arrinin të siguronin numrin e nevojshëm të deputetëve për nisjen e saj, që u dëshmua edhe me votimin i cili rezultoi me shumicë të thjeshtë prej 62 deputetësh. Në një fjalim të enjtën, presidenti amerikan Joe Biden reagoi me zëmërim ndaj një raporti të prokurorit të posaçëm, i cili e përshkruan presidentin Biden si një burr të moshuar me qëllime të mira dhe me kujtesë të dobët. Kujtesën e kam në rregull, u përgjigj zemëruar presidenti Biden mbrëmjen e së enjtës në një konferencë në shtëpinë e bardhë dhe mohoi të ketë harruar datën e vdekjes së djalit të tij, i cili vdiq nga kanceri në tru më 2015 në moshën 46 vjeçare. Një raport i prokurorit të posaçëm Robert Hur, i cili po heton mbajtjen e paautorizuar të dokumenteve sekrete nga zoti Biden, pasi u largua nga posti nën presidentit më 2017, risolli në vëmendje shqetësimet mbi moshën dhe kujtesën e presidentit Biden. Prokurori Hur e përshkruan në raport presidentin Biden si një burr të moshuar me qëllime të mira dhe me kujtesë të dobët. Raporti e përshkruan kujtesën e demokratit 81 vjeçar si të mjegulluar, të paqartë, të gabuar, të varfër dhe me mjaft kufizime. Megjithse presidenti Biden nuk do të përballet me akuza për keqpërdorim të dokumenteve sekrete, vlerësimet në raport mund të dëmtojnë mesazhin e zotit Biden për votuesit se ai është në gjendje të udhëheqë qeverinë dhe të mbrojë vendin. Ndërsa zgjedhjet po afrojnë, votuesit kanë dyshime të mëdha për moshën e zotit Biden, pasi kanë parë gafat e tij, kollitjen e në gadalt dhe rrëzimet në paraqitjen publike. Presidenti Biden tha se vlerësimet mbi kujtesën dhe vdekjen e djalit të tij janë komente të parandësishme që nuk kanë vend në këtë raport. Si dreqi guxon ta ngrej këtë çështje, u shpreh zoti Biden. Sinqerisht, kur më bë pyetja, mendova me vete se nuk është puna e tyre. Në ditën përkujtimore, ne organizojmë shërbes për ta kujtuar atë, ku marrin pjesë miqt, familja dhe njerëzit që e donin. Nuk kam nevojë për askënd, nuk kam nevojë që dikush të ma kujtojë se kur ai ndroi jetë, tha zoti Biden. Në përgjigje të pyetjeve të gazetarëve mbi kujtesën e tij, presidenti Biden tha se ai është personi më i kualifikuar në vend për të qenë president dhe të përfundojë atë që ka nisur. Shtëpia e Bardhë akuzoi prokurorin Hur për përdorim të një gjuhe shumë paragjykuese të papërshtatshme për departamentin e drejtësisë. Ky është edicioni lajmeve për sot. Lajmet i gjeni edhe në internet në websajtin 4plusmedia.tv. Fundjavë të këndshme. Bashkë mirupafshim.